Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11:00 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Me ftesë të presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj, presidentja Vjosa Osmani po qëndron për vizitë dy ditore në Shqipëri. Ajo mori pjesë në hapjen e ekspozitës fotografike të shenjtorës Nën Tereza bashkë me presidentin Begaj. Shën Nën Tereza ishte shembulli i potencialit njerëzor për të bërë më të mirën, u than sot nga të dy presidentët në Tiranë. Përkushtimi i saj i pandalshëm për të ndihmuar më të dobët mes nesh, shërben si një shembull i potencialit të njerëzimit për të bërë më të mirën. Kjo ekspozitë shërben si një kujtim për ndryshimin e madh që një individ i vetëm mund të bëjë kur ulhiqet nga dashuria dhe një ndjenjë thellë mirësie. Vepat e Nën Terezës mes të varfërve dhe të marginalizuarve, dashuria e saj për të vuajturit dhe përpjekjet e saj të mëlla për t'u dhënë shpresë atyre në mjerim, vazhdojnë të frymëzojnë brezat. Ne të vazhdojmë përpara me trashëgiminë e saj, që përfaqëson vlerat e vetmohimit, mirësisë dhe dashurisë në jetë. Kjo ekspozit me dokumente arkivore nga jeta e Shën Terezës është një udhëtim në përfaqet e historisë së saj personale, por edhe historisë njerëzimit në përgjithësi, duke ditur faktin që ajo ishte të gjithve dhe për të gjithë. Përpara kemi jetën e dokumentuar të humanistës, trashëgimia e së cilës vazhdon të frymëzojë miliona njerëz në mbar globin. Në përmjet këtyre dokumenteve zbërthehet profili i Shën Terezës, thjeshtësia e fjalëve të saj, thellësia e bindjeve, e fuqia e dashurisë së saj, e po ashtu edhe rrënjët e saj shqiptare. Prezidentja Vjosa Osmani në vazhdim e vizitës së saj në Shqipëri mori pjesë në hapjen e ekspozitës fotografike të shenjtorës Nën Tereza, ndërsa në ceremoni pranishëm ishte edhe prezidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. Prezidentja Osmani Sadriu ka vënë kurora lulësh në varezat e dëshmorëve të monumenti Nën Shqipëri. Prezidentja Osmani më pas do të ketë edhe shumë aktivitete të tjera, ndërsa do t'i vizitoj Beratin dhe Durrësin. Ndërka sot janë bërë 7 vite nga shenjtërimi i Nën Terezës. Me datën 5 shtator të vitit 2016, botës i ushtua një shenjtore re, ndërsa kjo datë është shpallur fest zyrtare në Shqipëri. Kjo e martë shënon 26 vjet nga vdekja humanistës shqiptare, fituesës së çmimit Nobel për paqe Shën Nën Terezës, e cila ndroi jetë me datën 5 shtator të vitit 1997 në Kalkut të Indisë. Asambleja Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara përmes një rezolute të veçantë caktoi 5 shtatorin për vjetorin e vdekjes së Shën Nën Terezës si ditën ndërkombëtare të bamirësisë. Dita ndërkombëtare e bamirësisë u krijua me qëllim të sensibilizimit dhe mobilizimit të njerëzve, OEC-ve dhe palëve të interesuara në të gjithë botën për të ndihmuar të tjerët përmes aktiviteteve vullnetare dhe filantropike. Kjo ditë shënohet edhe në njohjen e rolit të bamirësive në lehtësimin e krizave humanitare dhe vuajtjeve njerëzore, si dhe të përpjekjeve të organizatave bamirëse dhe individëve përfshirë dhe kontributin jashtëzakonshëm të Shën Nën Terezës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar se gjykimi ndaj ish-komandantit të UÇK-s Hashim Thaçi ngre pikpyetje mbi vetë procesin, derisa shpërndau një intervistë të ish-presidentit Thaçi, i cili po gjykohet aktualisht nga gjykata speciale në Hagë. Duke quajtur mik e vëlla, ish-presidentin Thaçi, Rama përmes një postimi në rrjetin social Facebook shkroi se sa më shumë vazhdon ky gjykim ndaj tij, ngrihen edhe më shumë pikpyetje në fakt mbi nivelin e respektimit të parimit themelor demokratik të procesit të drejtë. Po vazhdon gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë. Seansa ka filluar me dëshmin e dëshmitarit pa masa mbrojtëse të Agim Idrizit. Idrizi është dëshmitari 21 në këtë çështje dhe do të dëshmojë për rrëmbimin dhe ndalimin e tij të pretenduar nga pjesëtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës gjatë viteve 99.
Kryetaret aktual të Mitrovicës së Veriut, Lepo Savicit, Zveçanit, Zubin Potokut duhet të japin dorëheqje. Ky është vlerësimi analistëve në vend si një nga zgjidhjet më praktike para caktimit të datës së zgjedhjeve në këto komuna. Ata vlerësojnë se procedura për organizim të peticionit është kosto e dyfisht. Shtaturi, si udhëzim administrativ. Ndonë se udhëzimi administrativ që i mundëson qytetarëve të katër komunave në veri të Republikës, shkarkimin e kryetarëve përmes një peticioni do duhet të ishte gati me një shtator, një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Megjithatë, javën e kaluar një draft i këtij udhëzimi është dalë për konsultim publik, e që i njëjti është thënë se ndodhet në fazën finale paramiratimit. Dokumenti i cili mendohet se do t'i hapë rrugë zgjedhjeve të reja në veri të vendit, parashef format e shkarkimit të një kryetari të komunës përmes peticionit dhe përqindjen e nënshkruesve. Por politologu Fidanukaj formën e shkarkimit të kryetarëve përmes peticionit e ka cilësuar si të gabuar, duke thënë se kërkesat e BE-s dhe SBA-s në vazhdimsi kanë qenë caktimi sa më parë i datës së zgjedhjeve në veri. Nuk është një udhëzim administrativ vetëm për 4 komunat veriore, por vlen për të gjitha komunat e Kosovës në këtë kohë kur kërkesa e fakturit ndërkombëtar është për caktimin e datës, mendoj se ka qenë dhe mbetet gabim institucioneve të Kosovës. Unë mendoj se zgjidhja është takimi me kryetarët e atyre komunave, shtyrja në dorëheqje, caktimi i datës për mbajtjen e këtij procesi zgjedhor dhe mbajtja e procesit zgjedhor. Analisti Gazmir Raci thotë se qeveria është duke zbatuar të gjitha akordimet që kanë dalë nga takimi i Bratislavës. Nëse është në kuadër të ligjeve, atëra ato do të mund të organizohen. Natyrisht qeveria ka përgjegjësi me gjithë zgjidhjen ligjore konform kushtetutës, por me rëndësi është që Kosova ka pranuar zotimet e Bratislavës dhe në shumicën e pikave është duke zbatuar gjitha ato. Ndërkohë në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se shkuarja në zgjedhje përmes peticionit do të ketë kosto të dyfisht për vendin. Besoj që kjo do të ketë kosto të dyfisht për shkak se do të organizojnë dy procese zgjedhore dhe Kosova nuk do të arrijë që ta përmbyll procesin brenda afatit kohor deri në fund të verës siç është zotuar në kuadër të procesit të dialogut dhe marrëveshjes së arritur në Bratislavë. Njëra prej kërkesave kryesore të fakturit ndërkombëtar në atë pjesë të Kosovës është mbajtja sa më parë zgjedhjeve të parakoshme në 4 komunat veriore. Është arrestuar Aziz Gashi, i dyshuar për vrasjen që ndodhi të dielën në lagjën Arbana në Prizren. Lajmin për Radio Kosovën e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë rajonale të Prizrenit Shaqir Bytyqi, i cili ka thënë se i dyshuari u arrestua në tërpez të komunës së Malishevës. Ndërka që armat të cilën dyshohet se e ka përdorur në rastin e vrasjes, është gjetur në një objekt tjetër. Lideri i Koreas së Veriut Kim Jong-un do të takohet me homologun e tij rus Vladimir Putin në kohën kur Moska po kërkon lidhje më të ngushta ushtarake me Pyongyangin. Kim Jong-un planifikon të udhëtoj në Rusi këtë muaj për të takuar presidentin Vladimir Putin dhe për të diskutuar mundësinë e furnizimit të Moskës me armatim për luftën në Ukrainë. Në një udhëtim të rrallë jashtë vendit, Kim do të udhëtonte nga Pyongyangi mbase me tren të blinduar për në Vladivostok, në bregun e paqësorit të Rusisë, ku do të takohej me Putinin, raportoi të hënën New York Times, duke u mbështetur në burime të SBA-ve dhe aleatëve. Në Vladivostok, një qytet port jo larg Koreas së Veriut, të dy udhëhecit do të diskutojnë dërgimin e prellave të artilerisë dhe raketave antitank nga ana e Koreas në këmbim të teknologjisë avancuar të Moskës për satelitët dhe nëndecet me energji bërthamore, raporton gazeta. Të hënën, Shërbimi Inteligjencës së Koreas së Jugut informoi se Ministri Rusimbrojtjes Sergej Shojgu i kishte sugjeruar Rusisë, Kinës dhe Koreas së Veriut të zhvillonin stërvitje të përbashkëta detare të ngjashme me ato të kryera nga Shtetet e Bashkuara, Korea e Jugut dhe Japonia. Ka shqetësime se Kim Jong-un mund t'i kërkoj Putinit t'i siguroj atij teknologji ose një uri të avancuara të armëve për të ndihmuar atë të bëj përparime në programin e armëve bërthamore.
Megjithatë, takimi mund të përfundojë më shumë me një marrëveshje transaksionale se sa strategjike. Tani për tani Rusia ka nevojë për armë, kurse Korea e Veriut për shkak të sankcioneve është e uritur dhe ka nevojë për ushqim dhe para. Shtetet e Bashkuara vendosën kohët të fundit sankcione ndaj tri subjekteve që i akuzuan se ishin të lidhura me marrëveshjet e armëve mes Koreës së Veriut dhe Rusisë. Një stuhi me shi të rëmbyeshëm ka shkaktuar vërshime në disa pjesë të Spanjës, duke shëmbur disa ura dhe duke marrë edhe jetë njerëzish. Shirat e rëmbyeshëm që filluan të shtunën dhe vazhduan gjatë fundjavës deri të hëna në mëngjes, bën që ura të shëmbëshin autostradat e shtëpit të përmbyten, duke shkaktuar kaos dhe vdekje. Si pasoj 4 ura në rajonin e Madridit dhe një tjetër në Cozas de Canales në Toledo, janë shëmbur gjatë natës nga presioni ujit. Të paktën 3 persona kanë vdekur dhe 3 të tjerë mbeten të zhdukur, pasi disa pjesë të Spanjës u goditën me shira të dendur që shkaktuan përmbytje të rënda, kur një stuhi përfshiu të gjithë vendin, raportojnë mediat lokale. 3 persona vdiqën në provincën Toledo, dërsa 3 të tjerët u raportuan si të zhdukur në rajonet Castilla-La Mancha të Madridit. Si pas raporteve të Agjensisë Meteorologjike të Spanjës, reshjet pritej të uleshin gradualisht në disa zonat të hënën, por shiu intensiv mund të vazhdoj të bjerë në pjesë të Spanjës qëndrore, Andaluzisë dhe pjesëve tjera veri perëndimore të vendit. Të ndëruar shikuesisht, kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, sigurisht bashkë me informacionet e treja të ditës, takohemi në edicionin e radhës. Faleminderit për vëmendjen, mirëpafshim.